Mirëmëngjes, edhe një herë jemi rikthyer në ABC-n e mëngjesit në këtë të martë datës 19 tetor 2021. Dhe kemi prej disa minutash në një lidhje drejt për drejt nga Prishtina me çiftin e bashkëshortëve Alticia Forsberg dhe Arment Çaushi. Po. Fakt ata tani do t'rregojnë historinë me katër fëmijët e tjerë, të cilët janë në Norvegji. Dhe që prej vitit 2017 ata nuk kanë pasur mundësi që t'i takojnë. Si pas tyre, shteti Norvegjes i ka mbajtur fëmijët e tyre në mënyrë të palishme dhe të padrejt duke mohuar në këtë mënyrë për të qënë pranë prindërve të tyre. Okay. Sot do të na tregojnë ata historinë dhe se çfarë ka ndodhur në të vërtetë, me qënë se tregohet që vendet skandinave kanë edhe rregulla shumë të forta për sa i përket familjes edhe rritjes së fëmijëve. Mendoj që t'i pyesim direkt se çfarë ka ndodhur Arment, Alticia me fëmijët dhe si ka ndodhur për herë të parë që shteti ju ja u ka marr katër fëmijët e tjerë. It was we had the kindergarten with our children complained about we didn't deliver them early enough. We didn't have the routines they wanted us to have. Nuk kishim rutinat që ata do donin të kishim, pra kura fikse. They wanted them have very early in the morning. Donin që ne të çonim ata shumë herët në mëngjes dhe ankoheshin. The lunch boxes. Kutitë e ushqimit, vaktet e vakteve. Boundaries that we should be harsh with the children. Për të cilët duhet të ishim më të ashpër sipas tyre. Që duhet të kishin fëmijët dhe ankoheshin në të quhet Bonavene, që është shërbimi i fëmijëve në Norvegji, dhe ne nuk dinim si funksionon shërbimi i fëmijëve atje në Norvegji. Ne mendonin që kishte që doni më të mirë në fëmijëve gjëra të tilla, por ata janë më shumë të qetësuese, të donin të i bëshim gjërat si pas mënyrës tyre. Gjërat duhet të bënë si pas mënyrës tyre, si që thonë ato. Edhe ato pretendojnë për gjërat dhe si nuk ka prova. Dhe si pas tyre, mënyrë norvegjeze është mënyrë më mire. Edhe pse në fakt është mënyrë më e keqe, në shumicën e rasteve. Unë kam pyetur Armendin dirë sa për më tregoj këtë histori. I kam thënë, gjithkush më ta bëj këtë pyetje, ka ndodhur ndonjë gjë me ata si çift, me ata si familje, ka ndodhur ndonjë gjë me fëmijët që mund të jenë ankuar edhe kopshti ose edhe komshin? Papa, mos i biem rrotull Arment. A ka dëshmi që ju i keni dhunu fëmijët se mua kjo që i çoni me vonesën kopësh më duket absurde? Ata nuk kanë kur farë dëshmi, domethënë që mundet me mojt fëmijën. Këtë gjë Armendin. Arsyeja domethënë vetme ka qenë rutina domethënë që s'kan qenë si mas kërkesave të tyre. Kur kemi fillu domethënë na me njek rregullat e tyre, domethënë edhe kemi hap dyrë se kërkeshin me u bëjt familja me një qendër të fëmijëve, domethënë familjeve me observim me kamera me tjera po në mënyrë vullnetore. Jo. Na kemi thonë se jo, shkollës që kishme fillu falisja në shkollë, domethënë prej qertës në shkollë. Edhe na e kemi thonë që jeni të hapën më artë në 24 orë, çdo ditë, edhe kanë fillu më artë, domethënë 3 herë në ditë, më nxez në 6, në 12 ora, edhe kërë kemi qitë mitë në 7 në gjumë. Edhe na kemi mëndu që jenë të në animu, ata kanë fillu me shkru raporte, ku kanë shku, në mas do takimi kanë shku në zyrë, kanë shkru dikun 2 orë. E shumë gënjesht, pra. Që është edhe në hullumtimin e parë, me 3 muaj ditë, do të thonë hullumtim, para se me fillu më ardhë në shtëpi, kemi vrejt gënjeshtra, deformime të vogla, po që mjaftojnë në fund. Edhe kemi një shku të avokati më i mirë në Venezuela, që nuk kemi jetu. Gënjeshtra? Ai nga ka thonë që është sistem paka shumë si kur në kod Hitlerit. Nëse ata vendosim, do me gënjy, nëse ata vendosim me shku një drejtim tjetër, si sa realiteti, aty një heca ju për ju. E na patë këshilu me shku në Suedi ose në Kosovë, thajke se ju marrin. Unë s'ku mujtë me besu, po me ndu që drejtësia gjithë fitan, edhe në fakt neve na kanë marrin befasia të rëfmit mas dikun një vjeti që jenë kontin kuadrun. Mas shumë t'i ka qenë për rutina.
Armand, ku ndodhen 4 fëmijët e tjerë në këto momente? Ju keni që nga viti 2017 që nuk i takoni, nuk keni të drejt ju prindri biologjik që të shkoni të i takoni ku do që ndodhen fëmijët tek familjet adoptuese apo në qendra të ndryshme të që ndodhen aty në Suedi për rritjen dhe edukimin e fëmijëve? Fëmijët në Norvegji, ose me rregull ata mund vinë edhe këtu, me ligjë do më thonë, po... Ata e thejnë ligjin zakonisht në të në rastet, do më thonë i kufizojnë prindit shumë, e japin përprasit të mdoj aty në familje që janë në përkujdesit prind të mive. Pagesa është dikun 5.000 euro, do më thonë e plot e rrugës, atyre një pjesë shkon të atim, do më thonë për fëmijët e mi Norvegjia shpenzon 20.000 euro, a kur na e në mujtë. A kur ne kemi pas nevoj vetëm me regullu kjerën, për me mujtë me shku në qerë, dhe më thonë me fmit, ka qenë 500 euro shpenzim, nuk në kanë kompenzu, për në kanë bledo biletat të autobusit, veç me qëllim që me na po presion, shkaku se qerëja ka qenë me një kode, bukurit në altë, i kemi bon kom 40 minuta me shku të në qerë, me tre fmit, dhe më thonë, është maramen, se dhe më thonë kontrasti, qëfar përkroj i apin, që fa përkroj i japin, do me thonë, prindve, që fa i japin, prindve cilë ti marrë në terën kujdesje. Ju kontaktoni me fëmijët, keni mundësi që të flisni edhe në Skype, apo jo? I jini familjet ku janë dërguar fëmijët tuaj? Po, jo, detalisht nuk i njopi, vetëm do me thonë, figurativisht po. Ju lejojnë të paktën që të kontaktonin me antë Skype-in? Njofim si figura. Adresat e sakta nuk i kemi, vetëm e dim regionin për afërsisht ku jetojnë. Na i kemi ja përgjësit plot popullit, përfasus popullit, si loj ombudsman, të më thonë janë... Avokati popullit, po. Edhe tre tjerë janë përfasur zakonshëm popullit, cilë të janë përgjësit plot, kanë, të më thonë, transparentist plot për London tonë, qeshtin tonë, edhe ata kanë marrë një vendim në përmjet gjykatës popullit që kanë zhvillu në Norvegji, edhe na kanë japë drejt me i marrë fëmijë, dhe me thonë si mas popullit, na kemi drejt me shku me i marrë. E për ato edhe nuk na japin drejt me dit adresën. Edhe ka shumë vetë në Norvegji që janë të interesun me hi me i marrë fëmijë tonë edhe me nato neve. Se është krejtë e pa logikshme, masi që janë edhe të majtë pa gjykatë, pa vendim gjykatës. Armand, qëfar thonë fëmijët? Momenti që flasin me ju, ata duan të vinë në shpia, apo gjatë gjithë kësaj kohë e janë përshtatur, po themi? Mi e botë të qërë të letë për psikikën e të në mi e thonë që për momentin janë qështu gjonat edhe në tarë në ndryshojmë që mundi më konë dhe me ne. Për momentin dhe më thonë e keni për kujdesit mirë që aty ku jeni. Pra arsye dhe më thonë edhe a i kanë pak ma letë. Mundohme mi e të regu që është një farforme situatë e pranume, vetëm që me mujtë fëmija dhe homës me qenë këtë konë në gjendje du rejtjes, ose... Për ju pëse ikët nga Norvegjia në basë ju amorën fëmijët? Zakonisht e në fund të bisedës shprejnë malë të madhë fëmijët, edhe që është arsyja edhe na një kësirë së ndomja dhe më të në panevojshme, e që është arsyja që kemi vendos me të në Kosovë, për mes me të pasë fizikisht në do më të ndaje, mes me shku qaqë që me u damtu psikisht, si fmitë si na, se nuk është e leta s'pa. Me sa kuptojnë, Alticia është suedeze, apo jo? Yes. Po pëse nuk u këthujet në Suedi? Pëse u këthujet në Suedi? We ask Sweden. When they took the children, it was too late. Kur na morën fëmijët ishte te për vonë. He's asking because the lawyer said to us that you can move to Sweden. We never thought they were just going to steal children on accusation. Ne nuk mendonim se do të na merrni fëmijët me akuzë që nuk mundi provoni. Ne asnjëherë nuk mendonim që do të merrni fëmijët. Just thought, just thjesht me disa mendime që ata kanë, thjesht me spekulime. Yeah, on assumptions. Me presupozime të ndryshme. Sepse ishim pjesë e familjes, ne i lam të hynë në familjen tonë, të shikojnë sa prindër të mirë që ishim, por ata thanë se
kriuan një histori për t'i paraqitur gjërat, se çfarë donin të bënin që prej fillimit, që prej fillimit ata donin të na merrin fëmijët. Po pse donin të merrin pikërisht fëmijët tuaj, domosdoshmë? They usually take very healthy and beautiful. Mari fëmijë të bukur të shëndetshëm. Sepse ata nuk shkojnë në kornizë në Norvegji. Ne quhet A4. Në fakt me ato që kam edhe letuar dhe kërkuar, nuk është familje vetme që shteti norvegjez i merr fëmijët për t'i asimiluar në familjet e tjera norvegjeze. Ka raste që kanë dalë madje populli norvegjez ka dalë edhe në protesta masive të herë pasershme për të kërkuar që ky lloj ndoshta rregulli, ligji i pashkruar, këto vendime për të ndarë fëmijët nga prindrit duhet të marrë fund. Falë, lutem tani, nëse se ne nuk kemi një variant suedez të kësaj. Po them nga ato që pasqyrohen në media. Por nëse kjo është e vërtetë, domethënë kjo është yes. Metodë naziste. Vetëm nazistët mund të merrin fëmijët për t'i ndarë nga prindrit që të krijonin racën e tyre të pastër ariane. Domethënë kjo është absurde. Por prandaj un po ngulmoj, domethënë me arsye rutinore, siç thot Armendi, duket e pamjaftueshme se nuk marrin 4 fëmijë. Prandaj pyet edhe një herë, ata kanë konstatuar raste dhune? Ose Armend, ne jemi Ballkanas edhe ata mund të konsiderojnë dhunë edhe kur ngre zërin. Sepse janë mënyra të ndryshme të sjelluri në familje të Europës veriore, të asaj qendrore apo të Europës jugendore ku ndodhemi ne. Ma jepni pak zërin Armendi se nuk e dëgjoj. Por me ujt për shkak një lloj largu shkofu se fëmia mund të morzuë se diçka çasit lloj vretjesh, po jo diçka ekstreme kur gjë për me pas drejt me marr fëmin komplet. Do të thonë mbi kthyet kur kanë qenë ata, do të thonë se një lloj ka qenë në rrugë, unë i kam thonë Alice largu me zë pak më të nën, po nuk ka qenë lloj dhunë. Ata e kanë përshkru thjesht për se shkanë në favor. Vritja zërit është kaluar në një raport të dhunë psikologjike. Policia dhe të mundohen me formësus si të vërtet. Se është, domethënë, proces zinxhiror, përfiton gjykata, përfiton policia, përfiton shumë, sidomos avokatat përfitojnë shumë. E është e pamundshme me pas avokat që mundesh me përdorur në Norvegji për rastin e fëmijëve, se domethënë nëse ai punon në favor të familjeve, zakonisht licenca ai ku. E domethënë një rast i vetëm që është ashtu është Marius Reikeros, që është avokati më i dallum për fëmijë, po licencën ja kanë marrë. Ai tash, domethënë, është avokati më i vlefshëm për drejtat e njerëzit në krejt botën. Në Norvegji s'ka licencë të avokatit. Edhe Armen, ti të katër fëmijët e mdenj i kemi në shtetësi norvegjeze? Në shtetësi suedeze, edhe në shtetësi kosovare. Ai kemi regjistruar kur kemi ardhur tash. Atëre, pse nuk e hidhni në gjyqi shtetin norvegjez? Në mënyrë internacional, domethënë vetëm nëpërmjet Kombeve të Bashkuara, domethënë nëpër EMD, domethënë njëti proces si True Development që ka shkuar, se tjetër nuk pranojnë. Komendu me marrë një avokat me pyet nëse ka mundësi një avokat mirë këtu në Kosovë, nëse ka mundësi me akuzu prej Kosovës, domethënë Kosova me akuzu Norvegjin pa ndërmjetësues të Evropës, pa pas Evropën ndërmjetësues. Pse ta bëj Kosova, Evropa mund ta bëj Suedia? Po i deformon pak gjonat, po i bën pak më. A shpëtë e përse Suedia do të ketë të njëta ligjet dhe regula me Norvegjin? Si ta bëj Kosova kur e bën Suedia këtë punë? Suedia neve nga ka thonë qysh prej fillimit, kur kemi thirë, nëse fëmija ka lindë në Norvegji, atë Norvegjia ka drejtë plotë, për fëmin vishën letër, figuronë si suedez. Vetëm e dokumenta. Drejtën e plotë e ka, dhe më thonë Norvegjia, për me vendosë, dhe nësë mu i mion dërhirën në qeshtet të në. Dhe thotë e kemi një marveshe, dhe më thonë nëse një fmi norvegjes lindë në Suedi, Norvegjia më së mujtë me në përzi, nëse një fmi suedes lindë, dhe më thonë anasjetas, është në përë mësimi ju ndërhy në vendimet. Dhe një ndërhyrje të fundit, Armen. Ambasadës i mailave që kemi dërgu, kemi lypë ndim, nga kanë thonë që në basë Suedis ju keni përgjithsin për fmitë, do nuk e keni të hupë në.
Ju besoj me raste të tjera të ngjashme me... Edhe për... Armen, nëse më dëgjon, me raste të tjera të prindërve që janë marrë nga autoritetet fëmijët, nuk e di nëse keni komunikuar apo kontaktuar, keni ndarë shqetësimet bashkë, problemet, etjere, etjere. Kjo ndodhë në Norvegji përgjithsisht me emigrantët, të cilët nuk i din regulat, përhasen me racizëm, me paragjykim, me diskriminim, apo... Apo edhe për prindrit norvegjezë është e njëta gjë? Mas shumë të që kemi vërtetu, dhe më dhe që ndod, mas shumë të që lëndohen janë qiftet, si kur na, për shambull, shqiptar suedez, ose shqiptar norvegjez, dhe më dhe një huj, një vendas, që ato qiftet, dhe më dhe ata involvohen shumë. Atje vinë të hujt, migrant, edhe norvegjez, jenë pjesa e trejtë, dhe më dhe prioritetit. E, shumë ka të bëjmë me asimilim, dhe më tonë aty një konvenan shumë, si mas nështë që kemi kuptu me asimilu fëmitën formën e që shteti ka dëshirë. Dhe më tonë edhe mundohen me ikë paka shumë të shërisë familjarë, fëmija me qeni i ofërt me prindin në atë formën që shë kemi në Kosovën, Shqipëri, dhe më tonë dëshërin natyrorët që e ka fëmija me prind, mundohen me e këputë. Me kriju ma shumë, dhe më thonë, formale, një farë dashuri formale. Për shumë, neve na këshilleshin këtë kohën, në fëmit si të lindin me qenë në krevet të vetë në damas, prej ditës parë, dhe më thonë. Edhe nëse ka në fëmija, dhe më thonë, me lona, me kaj desat në përfundën që lodhët. Dhe më si mas atyne, na u dushim me lona fëmit me qajtë në krevet vetën, sa po lindën. E na nuk i kemi plëcu, dhe më thonë, ato... kërkesa absurde. Dhe më nëse na kemi dashtë të fmitë me pa sa ma shumë dashni, afërsi, siguri. Edhe kemi japë, dhe më tonë, jarësa këmi shumë kontribut për fmitë, për ato dhe nuk në arrojnë, në mojnë mandë qdo moment. Edhe kemi, dhe më tonë, shumë dëshmi video, fotografi, dhe më qëfar jetët mirë kanë pasë. Alicia, cila është presa jote tani? Je. Ma hope is actually that the system shpresa ime është që sistemi ka për të ndryshuar sepse sistemi ashtu si është sot nuk ka kuptim sepse çfarë do të shkruan raportuesi kur nuk kanë prova që ta vërtetojnë atë gjë sistemi zbaton çfarë thonë raportuesi ato thonë që janë duke kaluar mirë dhe pavarësisht se fëmijët mund të thonë se duhet të shkojnë te familja e tyre ato nuk i dëgjojnë fëmijët nuk i intereson çfarë thonë fëmijët përpara disa vitesh kishte një rast ku ndryshuan sistemin e ligjit në Norvegji për të pushuar së ndjekuri principin biologjik. Dhe ata nuk intereson më nevoja biologjike e prindërve të vërtet, e prindërve biologjik. Ata e shikojnë çdo person i cili mund të jetë kujdestar për fëmijët e shikojnë si të barabartë me prindin biologjik. Përsa kohë që kujdestarët kujdesen për fëmijët. Pra, parimi biologjik nuk ekziston në Norvegji. Ata e trajtojnë të njëjtë mënyrë dhe si pas tyre kanë po të njëjtën rëndësi se një person i huaj të kujdeset për fëmijën tënd. Pra, unë kam shumë pak shpresë që thjesht do t'i kthejnë ata nëse nuk ndodh diçka e jashtë zakonshme. Ka ka shumë prindër që përballen me këtë sistem edhe shtypen, sepse çdo herë që shkojnë atje, atje përballen me më shumë gënjeshtra, të cilat ndërtohen njëra pas tjetrës, dhe bëhen këto si formë muri, kaq të madh në dokumenta. Bëhet një blok kaq i madh me dokumenta. Më falit, kjo e them, po janë dokra, janë me mira dokumenta, me mira letra, njëra pas tjetërës, dhe ne dim kaj shumë, njohëm kaj shumë prindër, cila përballen me të njëtë problem. Dhe çdo herë situata përkeqësohet, bëhet keq më keq. Që si 4 vite, besoj se ju mungojnë pa fund fëmijët tuaj, që më tepër që tani nuk kanë edhe mundësin të njohin edhe Eldonin. Yes, and they're talking about that. Po, dhe flasin për këtë gjë. Ne i thamë që atë mi pritur të vinë në Kosovë që të atakojnë atë.
Uroj që kjo pun të zgjidhet. Uroj që ju të bashkoheni dhe edhe t'ja dalni edhe t'ja dilni mban. Nuk e di ç't themi, domethënë është çuditë. Kështu si e tregoni ju është absurde e gjitha. Fatkeqësisht media të tjera kanë shkruar media italiane dhe në Gjermani. Pa as gazetë. E pa precedent si lajm, domethënë që qarkullon pa precedent, Norvegjia i merr fëmijët të familjeve jo, edhe më që nuk arrinte ta perceptonte truri një BBC, një shtetas amerikane, e cila kishte lindur fëmijën në Norvegji, ja kishte marrë shteti për arsye se ishte kishte shkuar në konsultore, siç bëjnë vizitat e fëmijëve, vizitat periodike dhe ishte 1 kg nën pesh. Po. Ja kishin marrë shteti, pra këto autoritete që kujdesen për fëmijët, ja kishte marrë sepse yes. ishte 1 kg nën pesh. Duke e përkthyer që ajo nuk është kujdesur si duhet kujdes. Për Jo, ajo që edhe Alicia thotë dhe duket absurde është që të barazosh sistemin me prindin biologjik. Po. Dhe t'i japësh një të njëjtën vlerë, ndërkohë që ndjesia e prindit është është një gjë e pa krahasueshme, nuk mund ta krahasosh. Prandaj unë ngulmoja tek biseda me Armendin, a ka raste dhune, a ka shenja në trup fëmia, a ka dhunë të natyrës verbale, cilën ata e konsiderojnë. Në qoftë se këto nuk ekzistojnë, atëherë pastaj të thash, këtë e ka bërë vetëm Hitleri. Ai mblidhte fëmijët dhe i mbante nëpër kampe që kur ishin të vegjël, që t'i përgatiste për një gjeneratë e cila do ishte luftarake. Exactly. Unë shpresoj në ngjeles exactly. tjetër, është më tepër që vetë çifti ka zgjedhur që Eldonin ta lindin në Kosovë, për ta thënë në një farë mënyrë për ta pasur fëmijën e tyre dhe për të kaluar me të çdo moment, me momentet që ka munguar me katër fëmijët e tjerë. E thën ndryshe apo jo? Mirë, Alicia dhe Armand ju urojmë gjithë mirat. Urojmë të bashkoheni me familjen tuaj. We're going to regret huge. Dhe ta kaloni sa më mirë me Eldonin, sepse tashmë është ai mysafiri i ri i ardhur në shtëpinë tuaj. Yeah. Po. He is completely secure. Ju urojmë shumë faleminderit për ne. Faleminderit. Safe hands. Tung. Është në duart e sigurta. Na pasë të ndyshim. Nese, tanine, nuk e di, do të ambilim këtu këtë bised, do jetë e të shiran me fotograf, sepse në fund fare, çfarë kanë betur atyre, kanë betur fotografit edhe falëzotit dhe jetë anir jetë me Skype, edhe do të ngushullohen për faktin që fëmijët i kanë mirë me shëndet, dhe mund, sepse fatkesit njerëzore janë nga më të ndryshme, do këtë kjo puna burokracive është e tjilë. Mirë, Ed Sheeran, fotograf dhe pas pak do t'jemi në Prishtinë, sepse Luljeta Selimi jeton me 30 qenë dhe macen në shtëpi.